إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Me emrin Allahu të gjithë mëshirshmit, mëshiruesit, Allahun xhalla xhelalu falenderojmë, të vetëm për ti ndihmë dhe falë kërkojmë. Atë që Allahu xhalla xhelalu me drejtsinë e tij, me mëshirën e tij e udhëzon njeriu në rrugën e drejtë, nuk ka se kushtahun prej saj. Ai i cili ndjek për veten e tij humbjen, nuk ka se kushtahuzoj, vetëm se Zoti xhalla xhelalu në rrugën e drejtë në jetën e kësaj bote dhe në shpërblimin e madh ditën e gjykimit. Dëshmojmë dhe deklarojmë të nderuar besimtarë dhe besimtare se nuk ka të adhuruar tjetër më të drejtë përveç Allahu subhanahu wa taala. Dëshmojmë dhe deklarojmë se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është robi i dërguar i Zotit. Paqja mëshira Allahut qof mbi të, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe të gjithë besimtarët që ndoqën ta ndjekin rrugën e tij deri ditën e fundit. Elusim Allahun xhalla xhelaluhu të na ruaj prej së keqes, e cila nuk është gjë tjetër vetëm se pasojë e veprave dhe veteve tona. Allahu xhalla xhelaluhu vëllezër dhe motra na këshillon në Kur'an që ne ta kufizojmë veten tonë nga harame dhe të friksojmë Zotin xhalla xhelaluhu dhe ditës kur dalim përpara tij. Dhe se vdekja mos u gjej vetëm se duke qenë musliman. Allahu xhalla xhelaluhu na orienton në Kur'anin famëlar që ne flasim mirë dhe drejt. Në momentin që ne flasim mirë dhe drejt, shpërblimet të mëdha ditën e gjykimit. Prandaj vëllezër dhe motra, porositë e Kuranit duhet t'i shikojmë, t'i dëgjojmë me vëmendje që të jetë dritë për ne në këtë botë dhe shpërblim për ne ditën e gjykimit. Allahu xhalla xhelalu i cili krijoi qiejin dhe tokën. Zoti xhalla xhelalu i cili krijoi njeriu në formën më të bukur. E bëri këtë krijesë në formën më të mirë që të jetë argument në jetën e kësaj bote për madhështinë e krijimit të Allahut subhanahu wa taala. Allahu xhalla xhelalu nuk i dënon njerëzit, po don që njerëzit të udhëzohen në rrugën e drejtë dhe i la aty në zgjedhjen që të zgjedhin rrugën e drejtë, zgjedhin të mirën. Dhe Allahu subhanahu wa taala dërgoi fjalën e tij tek pejgamberët e zgjedhur dhe dërgoi Kur'anin, fjalën e tij i azbriti Muhamedit sallallahu alaihi wasallam që të jetë udhëzim dhe mëshirë për këtë ummet. Zoti xhalla xhelalu e zgjodhi Muhamedit sallallahu alaihi wasallam që të jetë përcjellës i fjalës Zoti xhalla xhelalu tek njerëzia mbar. Dhe Kurani famëlar nuk është gjë tjetër vetëm se udhëzim për këtë njerëzi, vetëm se
dashuri për këtë njerëzi, vetëm se shpërblim për këtë njerëzi. Zoti Xhella Xhelalu Subhanu ve Teala vëllezër i azbriti Kur'anin Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në 23 vite. Dhe në Kur'an nuk la gjë pa përmendur. Allahu subhanahu wa ta'ala thot në Kur'an: Kitabun anzalnahu mubarakun liyadabbaru ayati wa liyatadhakkaru ulul albab. Është një libër që ta zbritëm ty o Muhammed sallallahu alaihi wasallam, që të meditojnë njerëzit që kanë logjikë të shëndosh. Pra njerëzit që kanë logjikë të pastër. Thot Zoti Xhella Xhelalu, nunzilu wa nazzalna alayka al-Qur'ana tibyana likulli shay. Thot Zoti Xhella Xhelalu, e zbritëm Kur'anin, librin tek ty o Muhammed sallallahu alaihi wasallam, dhe nuk lam gjë pasqaruar në të. Zoti Xhella Xhelalu thot në Kur'an: Dhe e zbritëm Kur'anin sqaruës për çdo gjë në jetën e kësaj bote. Vllai im dhe motra ime, libri jonë është Kur'ani. Kur'ani është fjala e Zotit. Ai Zoti i cili e krijoi njeriu në formën më të bukur. Kur'ani është fjala e Zotit. Kur obligohet çdo musliman dhe muslimane që ta ndjekë fjalën e Zotit. Fjala e Zotit ka zbrit tek Muhamedi sallallahu alejhi wasallam: "Li yukhrija an-nase min al-kufri ila al-iman." Për të nxjerr njerëzit nga errësira e mohimit Zotit tek drita e tauhidit, besimit Zotit. E zbriti Zoti Xhelel Xhelalu Kur'anin, vllajim dhe motra ime, li ju khrijë nase minë dhulumati lë gjehli ilët nuri el ilmi wal basira. E zbriti fjallën Zot, fjallën Allahu Gjellë Gjellalu për të nëzirë njërzit nga ignoranta tek drita dhe tek njohja të mirave. E zbriti Zot e Gjellë Gjellalu Kuranin që të largohen njërzit nga adhurimi vetës tyre dhe shejtanit mallkuar, e të adhurojnë vetëm të madhin Zot Xhella Xhelalu. E zbriti Zoti Kur'anin që t'i tregoj njerëzve moralin e mirë dhe të mvishe me moralet e larta dhe të largohen nga moralet e këqija. E zbriti Allahu Xhella Xhelalu Kur'anin që t'jetë udhëzues për ne në jetën e kësaj bote, sepse është fjala e Zotit Xhella Xhelalu. Prandaj çdo musliman dhe muslimane duhet të ndjej veten krenar që Allahu subhanahu wa taala i ka dhënë mundësi që ta kuptoj këtë libër. Se nuk e kupton këtë libër vetëm se besimtari që Zoti Xhelel Xhelalu ka vendosur në zemrën e tij dritë dhe shikon me dritën e Zotit Xhelel Xhelalu dhe vepron me dritën e Zotit Xhelel Xhelalu. Nuk e kupton të Kur'an vetëm ai i cili e kupton jetën e kësaj bote. E kupton realitetin e jetës së bote. Vllajim dhe motra ime, Allahu Xhelle Xhelaluhu na ka bërë musliman dhe feja jonë është Islami. Dhe Islami është Kurani që ka zbrit Zoti Xhelle Xhelalu. Allahu subhanahu wa taala është i kënaqur për ne që ne ndjekim fenë islame, ndjekim Kur'anin famëlart, sepse është fjala e Zotit. El jome akmeltu lekum dinakum wa atmemtu alejkum ni'meti wa raditu lekum ul-islam dina. E mbylli Zoti Xhella Xhelaluhu për njerëzimin çdo mirësi, e zgjodhi Islamin si fe. E zgjodhi Islamin si fe dhe me të është i kënaqur. Pa kur njerëzit pasojnë fen islame. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e shpjegoi Kur'anin me veprimin e tij. Ja kumtoi Kur'anin njerëzve ashtu siç i zbrit. Dhe ne si muslimanë, themi muslimane,
duhet ta dim, vëllezër dhe motra, që jeta jon është jetë shumë e bukur, sepse me të vërtet është jetë njerëzore, është jetë shpirtërore. Dhe normalisht kur është një jetë shpirtërore dhe materiali jon, fiziku jon, normalisht përdoret në një jetë të bukur, në një veprim të mirë. A nuk e dim në vlezër që në Kur'anin famëlart Zoti Xhele Xhelaluhu na sqaron mirë çështjen e besimit të pastër. A e din ti, o vlla dhe motër, çfarë do të thotë që njeriu mos njohë Zotin i cili krijoi çdo gjë dhe krijoi atë në formë të mirë dhe është kujdestari i njerëut, është merri më i madh. Kurse Allahu Xhele Xhelalu nëpërmjet Kuranit na e ka shpjeguar neve që neve duhet ta adhurojmë, duhet njësojmë dhe duhet të largohemi nga çdo gjë, qoftë melek, qoftë njerëzie, çdo gjë i cili adhurohet përveç Zotit Xhele Xhelalu duhet të largohet njeriu dhe ta adhurojë Allahun subhanallahu teala vetëm pa shok. Këtë gjë ka vetëm se besimtari. Edhe Kurani e shpjegon që njeriu duhet ta adhurojë Zotin Xhele Xhelalu, duhet njësoj Zotin Xhele Xhelalu dhe i vendosë njeriu shpjegimin e art të fjalës la ilaha illallah, nuk ka të adhuruar tjetër me të drejtë veç Allahut. Edhe aty e udhëzoi. Edhe e pasqyroi njeriu që me lajket janë krijesat Allahut. E pasqyroi në Kur'an që librat e shenjt janë fjalët e Zotit Xhele Xhelalu që zbresin tek pejgamberët e Allahut. Allahu i foli Musait, ja zbriti Isait, ja zbriti dhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam Kur'anin për t'i uzuar njerëzit në rrugën e drejtë. Po këtë e di vetëm se muslimani. E di muslimani pra nëpërmjet tauhidit që një ditë do dalim para Zotit Xhele Xhelalu. Pra në fen ton vëllezër, zemra jonë është shumë e qetë. Është shumë e pastër, sepse e njeh Zotin Xhele Xhelaluhu dhe din ta adhuroj Zotin Xhele Xhelaluhu. E din që namazi është për Allahun, zekati është për Allahun, agjërimi është për Allahun, haxhi është për Allahun. Përkujtimi i Zotit Xhele Xhelaluhu është vlerë. Çdo gjë që ne veprojmë, i dedikojmë Zotit Xhele Xhelaluhu. Pra Allahu subhanahu wa taala na ka treguar në Kur'an që ne të kemi një ekuilibër të saktë në besimin tonë. Dhe mbas këtij besimit ne fitojmë xhenetin. Se kështu thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ai i cili beson Allahun Xhele Xhelalu dhe bën vepra të mira dhe e lën këtë botë me fjalën la ilaha illallah futet në xhenet. Dhe kështu muslimani jeton i lumtur, jeton shumë i qetë, sepse mekanizmi kryesor që është zemra, ai e menaxhon shumë bukur dhe shumë mirë. Edhe nuk e ka këtë gjë vetëm se muslimani, sepse ai e kupton Kur'anin familart. Ai e kupton që Zoti Xhele Xhelalu orienton në Kur'an që ta adhuroj vetëm Allahun dhe vetëm pashok. Ti lutet vetëm Allahut vetëm pashok. Ti mbështetet vetëm Allahut të vetëm pashok. Po vetëm kaq, jo vëlla. Kur'ani orienton njeriu se si të formojë një familje. E orienton njeriu në momentin që lidhet në marrëdhënie bashkëshortore. E ka sqaruar mirë Kurani vllajim dhe motra ime. Sepse thamë nuk kalon Kurani fjala e Zotit Xhele Xhelalu asgjë. E sqaron shumë mirë se si duhet vi një djalë kërkoj një vajzë. E ka sqaruar shumë mirë se si duhet përgatitet një vajzë për shkuar te ky djalë. E ka sqaruar shumë mirë çfarë të drejtë ka kujdestari i vajzës që ta lëshojë këtë vajzë te ky djalë. E ka sqaruar shumë mirë Kurani po flasim vëllezër se si bëhet një lidhje bashkëshortore e përqetshme. E ka sqaruar Kurani. E ka sqaruar shumë mirë Zoti Xhele Xhelaluhu, nëse don që të bësh një familje të përqetshme, duhet të jesh një njeri i zgjut, një njeri me përgjegjësi.
dhe krijohet një baba, dhe krijohet një nën, dhe krijohen fëmijë, i përmend Kurani. Edhe thot Kurani, thot Allahu Xhella Xhelalu në Kuran, o ju prindër, keni përgjegjësi ndaj fëmijëve tuaj. Dhe ajete ka të shumtë. Dhe i thot fëmijëve, o ju fëmijë, keni përgjegjësi ndaj prindërve tuaj. Dhe ajete ka shumë. Dhe çdo njeri prej jush, nëse nuk ja jep hakun fëmijëve dhe fëmijët prindërve, ka dënim të ashpër. E nëse ju jepni hakun, Allahu Xhella Xhelalu do t'ju sjellë ju bereqet. E këtë e përmend Kurani dhe quhet një sure Hujurat. Quhet një sure Hujurat. Po vetëm kaq, jo vllai. Kurani, fjala e Zotit Xhella Xhelaluhu, e orienton njeriun që ta fitoj fitimin halal, të afrohet tek halali, pasuria e tij të jetë halal, të largohet nga kamata, të largohet nga mashtrimi, të largohet nga çdo gjë e cila sjell zullum tek pasuria e tij dhe ai e fut në shpinën e tij, është haram. Edhe kështu që Zoti Xhella Xhelaluhu i jep shumë ajete kuranore për tregtarët dhe për tregtin. Dhe jep shumë ajete kuranore se si njeriu duhet ta fitoj pasurinë. Vetëm kaq, jo vëlla. Allahu Xhella Xhelaluhu thot në Kur'an që ai person i cili nuk është shoqëror me njerëzit nuk është musliman i mirë, se musliman i mirë është ai i cili shoqërohet me njerëzit. Besimtari i mirë është ai i cili ndihmon vllajën e vet. Besimtari i mirë është ai i cili vllai vet nuk ka siklet nga goja e tij dhe nga veprimi i tij. Ai i cili ndihmon të tjerët është i mirë. Ai i cili flet mirë të tjerëve është i mirë. Pra në marrëdhënie shoqërore, o vëllezër, Kurani ka sqaruar shumë mirë se si me jetu një, si që të jetoj njeriu me njerëzit. Allahu Xhella Xhelaluhu në Kur'an përsëri, o vëllezër, sqaron që muslimani duhet të largohet nga veset e këqija, nga morali i keq. Allahu Subhanahu wa Taala i drejtohet besimtarve që të largohet nga vrasjet, nga imoritetet, nga vjedhja dhe nga çdo zullum që e bën njeriu në sipërfaqen e kësaj toke, ndoshta vetja e tij dhe tek tjerët. Jan Kur'an vllai, është fjala e Zotit Xhella Xhelalu, nuk është fjala e beshër e njerëzve. Zoti Xhella Xhelalu i ka numëruar dhe ne ka sqaruar shumë mirë dënimet e zullumqarëve në Kur'an dhe i sjet besimtarve frik. I sjet frik se njeriu pas pati frik bën çfarë të dojë. Po jo vllai, muslimani ka frik kë Zotin e madhëruar. Dhe shikon muslimanin që nuk afrohet tek gjërat e fllihura. Largohet nga alkooli, largohet nga bigjozi, largohet nga çdo gjë e fllihur. Pse? Sepse ka frikë. Kë ka frikë? Zotin e lartmadhëruar. Allahu Xhella Xhelaluhu na ka treguar që muslimani me moral të lartë dhe me virtyte të larta ka shpërblim të madh vllajim dhe motra ime. Na ka urdhëruar Zoti Xhella Xhelaluhu në Kur'an, "Wa qulu lin-nasi husna." Folni njerëzve moral të lartë. Jini me njerëzit me moral të lartë. Kini virtytet e larta. Pra Zoti Xhella Xhelaluhu e përgozon Muhammedin sallallahu alaihi wasallam për moralin e tij në Kur'an. Wa innaka la'ala khuluqin adhim. Ti o Muhammed ke një moral të lartë. Dhe kjo gjë shikohet tek fjala e tij sallallahu alaihi wasallam, tek vepra e tij sallallahu alaihi wasallam, tek jeta e tij sallallahu alaihi wasallam. Pra Kurani, fjala e Zotit Xhella Xhelaluhu për çdo njeri që ka lexuar dhe e lexon,
shikon një jetë shumë të bukur, shumë të mirë. Se me të vërtet, shikon që Allahu Gjelle Gjelalu urdhron që ne të bashkunojmë me njëri tjetrin, të ndihmojmë njëri tjetrin dhe mos përçarjemi me njëri tjetrin. Dhe Islami e ka këtë gjë, e urren përçarjen, e urren ndarjet dhe urren dhe izolimin. Pra, Zoti Gjelle Gjelalu thot, wa ta'awanu alel birri wa taqwa, bashkunoni në të mira. Pra Kurani që ka një vlerë shumë e madhe, vëllezër. Kurani nuk është gazet, as libër që e ka shkruajtur dikush, që merr dikush fjalë dhe tallet në Kuranin. Jo vllajim dhe motra ime, është fjala e Zotit, është një perlë. Është udhëzimi i Zotit Xhel Xhelal për njerëzimin. Allahu Xhel Xhelal në Kuran ka garantuar për njerëzit që bën vepra të mira xhenetet e larta. Dhe i nxit njerëzit që të bëjnë vepra të mira. Jo vetëm i nxit, po i thot Allahu subhanahu wa taala njerëzve, wasari'u, nxitoni, nxitoni për vepra të mira. Dhe nuk ka në Kur'an asnjë gjë që e prish rregullin njerëzor në tokën e Zotit Xhelel Xhelal. Allahu thon Kur'an, dhe ne i krijuam njerëzit meshku dhe femra, burra dhe gra, fise dhe popuj, li të arafu, që ju të njifëni mes njëri tjetrit. Pra, Allahu Gjelle Gjelalu, vëllezër dhe motra, e ka zbritur Kur'anin udhëzim për njerëzimin. E ka zbritur Kur'anin që ta lexojnë njerëzit, ta praktikojnë njerëzit, edhe të marrin prej fjalës Zotit Gjelle Gjelalu bukuritë e saj, udhëzimin e tij, dhe të jenë në jetën e kësaj bote shembuj Kur'an që ecën mbi tokë. E lutim Allahun Xhelel Xhelalu që të na zbukurojë neve me Kur'anin, me fjalën e Allahut Xhelel Xhelalu. E lutim Allahun Subhanuhu Teala që jeta jonë të fokusohet tek fjala e Zotit Xhelel Xhelalu, sepse aty është jeta jonë. Nuk ka lënë vëllezër dhe motra, Allahu Subhanuhu Teala në Kur'an asnjë gjë pas sqaruar që është në të mirën tonë që ne ta bëjmë, dhe nuk ka lënë asgjë që është në dëmin tonë që nuk na ka tërhequr vërejtjen. Aqulu hadhal qawl wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami' muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim. Ti kërkojmë Allahu Xhelel Xhelalu falje. Ti lutemi Allahu Subhanuhu Teala në këtë moment që të na falë, të na mëshiroj dhe të na udhëzoj me Kur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salamu ala rasulillah, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. E falenderojmë Allahu subhanahu wa ta'ala, i cili ka emra të bukur dhe cilësi shumë të larta. Ne besojmë që Zoti Xhelel Xhelaluhu na shikon në këtë moment, na dëgjon në këtë moment dhe e di lëvizjen tonë në këtë moment. Allahu subhanahu wa ta'ala e di shumë mirë qëllime tona edhe i shpërblen ato. Allahu Xhelel Xhelalu nuk e hum kur mundin e besimtarve dhe mundin e vepërmirve. Të ndërruar besimtarë dhe besimtare, Zoti Xhelel Xhelalu hu urdhron gjithmonë që njeriu të bëj mirë dhe largohet nga keq. Dhe ai i cili kënaqet për Allahu subhanahu wa taala që është Zot i vetëm që meriton të adhurohet, kënaqet që feja islame është feja e tij që duhet pasohet, duhet praktikohet, dhe se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është profeti i tij i cili duhet ndiqet dhe duhet merret shembull, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë do ta kënaqë Allahu xhelel xhelalu këtë njeri ditën e gjykimit. E lusim Allahun subhanahu wa taala të na kënaqë ne o vëllezër që besojmë Allahun si Zot, fenë islame si feja jon dhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam si profeti jon, që të na kënaqë Allahu xhelel xhelalu ditën e gjykimit.
E lusim Zotin Gjellë Gjellalu që na falet, na mëshiroj, të na japi mirësi në jetën e kësat bote, të na letësoj dhe veprat e mira, dhe të na bëj gjithmon shembuj për njerëzit e mirë, duke bërë gjithmon veprat mira dhe të jemi shembuj të mirë tek njerëzit që na rrethojnë. Dhe një lajmërim vëllezër para se me mbyll, do vazhdojnë inshallah përsëri antarësimet e komitetit musliman. Siç e kemi thonë, është një sadaka që çdo musliman e jep një herë në vit për frym, edhe Zoti Xhelel Xhelaluhu merr me sadakat që japi njerëzit, merr me sadakat e tyre dhe i shpërblen ato. Edhe sot inshallah taala do vazhdojmë përsëri me vitin që vjen, duke dhënë për këtë vit 3000 lekë të vjetra për çdo frym si sadaka për shërbimin prap tonin, siç kemi thënë dhe në hutbet që mos i përsërisim. Zoti Xhelel Xhelaluhu, o vëllezër, çdo sadaka, çdo kontribut, çdo vlerë që jepet për hir të Tij, Allahu subhanahu wa taala e merr dhe shumëfishon. E merr dhe shumëfishon. Dhe Zoti Xhelel Xhelaluhu ditën e gjykimit kjo sadaka do të jetë argument për ty për mirë. Kjo sadaka do të jetë hije për ty ditën e gjykimit. Kjo sadaka në jetën e kësaj bote do na falen gjunahet, sepse i di sadakaja veprat e këqija. E lutim Zotin Xhelel Xhelaluhu që të na japë sa më shumë vullnet për me bë mirë, me dhën atë që kemi, dhe lutim Allahun subhanahu wa taala të na shpërblej për niyetin dhe qëllimet që ne kemi. Çem selavatet Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala Muhammad, kema sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma barik ala Muhammedin wa ala Muhammad, kema barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidul Majid. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Bismillahi wal jalal nab mira në të botën po të tjetër. Elusmullahu subhanahu wa taala na bashkojmë pejgamberët e Allahut ditën e gjykimit. Elusim Zotin Xhelel Xhelaluhu që ta bëj Kur'anin dritë për ne në jetën e kësaj bote, uzues për ne në jetën e kësaj bote, shërues për ne në jetën e kësaj bote. E lutim Zotin Xhelel Xhelalu që të na japi vullnet ta mësojmë Kur'anin, t'i mësojmë të tjerëve, sepse këta janë njerëz më të mirë. E lutim Allahun Xhelel Xhelalu të na ngrejë me fjalën e Allahut, me Kur'anin familjar. E lutim Zotin Xhelel Xhelalu që të na bëjë Kur'ani pranverë e zemrave tona. E lutim Allahun Xhelel Xhelalu që të jemi afër Kur'anit, Libri Zotë Xhelel Xhelaluhu në çdo aspekt të jetës tonë, sepse ai është shembull më i mirë që duhet pasuar. Aqimi s-salah, inna s-salatan hanil fahsha'i wal munkar, wa la dhikrullahi akbar, wallahu ya'lam tasna'un. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Muhammadun Rasulullah.